Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! e tepërt është të tregua si këtyre problemeve shëndetsore, ja, i si asit ta trajtoni. Djersitja e tepërt e sjetullave një orë ndryshesi, hiper, hidroza, sjetullore mund tjetë e përkoshme dhe sikletshme. Ajo mund tjetë gjithashtu edhe përershme dhe pakënshme. Në këtë video do ju tregojmë në disa këshilla për të ndihmuar në reduktimin e djerësitjeve të trupit dhe atyre në nësjetull. Vish një roba prej plure që ju ndihmojnë me aerosjen. Nësë gjithë një plura të naturës se pambukut ose të lirit që lejojnë që sjetullatua e të aerosën dhe ndihmojnë në largimin në lagështis nga lëkura i guaj. Përdor një antidierës. Aplikoj një anti naturale ose antidierës me receta nga dermatologu kërkoni produkte që përmbaj në klorur alumini, i cili ndihmon në ullje në prodhimit të djersës. Aplikoni antidjersë në gjatë në natës. Aplikoni antidjersë në stjetullat e thata për para se të shkoni në shtratë. Kjo lejon që produkte të funksionojnë në gjatë natës dhe sigurojnë efikasitet më të mirë në krasi me aplikimin e tyre në mëngjes. Mbani shqetullat të pastrat. Lani në nështje të vlatë gjdo dit me një sapun të bud ose larës antibakterial për te qërë bakterë dhe herën e keqe. Mbajtje zonës së pastër mund të ndihmoj në reduktimin e djerështitjes dhe kontrolin e erës së trupit. Shmang një ushqimet pikante dhe kafein. Disa ushqime dhe pijes si ushqimet pikante dhe pijet me kafein mund të shkaktojnë në djerështitje. Kufizoni konsumimin e këtyre artikujve për të ndihmuar në menagjimin e djerështitjes në nështjetuva. Qëndroni të hidratuar. Pirja e shumë të ujë ndihmonë në regullimin e temperaturës të trupit të dhe mund të zvogëlloj djërësitje në tepër. Synoni të bëni 8 gota ujë në ditë. Menagjoni stresin. Stresi dhe angthi mund të kontribuinë në, në rritje në djersitjes. Praktikoni teknikat të relaksimit të tjoa si ushtrimi i frimëmarje së thellë, meditimi ose yoga, për të ndihmuar në menagjimin e niveleve të stresit për të reduktuar edhe kështu rëni në flokut të uaj pashkan vish një veshje të cilat ju mbaj në lirëshë. Robat e ngushta mund të blokojnë në nëzektësinë dhe të rrisin kështu djërstitje. Zgjith një veshje të lirshme dhe të lehta që lerojnë edhe qarkullimin ajri dhe minimizojnë gjithashtu djërstitje në tepër të trupit tuaj. Konsultohuni me një profesionist të kujdesit shëndetësor. Nëse djërstitja e tepër në sqetu la vazhdo dhe ndikon djëshëm në jetën tuaj të përdiqme, me parasysh të kërkoni edhe këshila mjekësore. Një profesionist i kujdesit të shëndetit mund të rekomandoj të trajtimet të tila si antidjersa me recet, ionofortez, gjithashtu i njekësione botoxe ose ndryrje të tjera mjekësore për të lehtësuar gështu problemin të uaj dhe për të reduktuar djërstitje e tepër. Djërstitja si shdo proces që kryen organizmi është gjithashtu shumë normale dhe nevojshme për trupin e njerë ju. Djetë që gjatë nëzektësisë, nxehet trupi dhe djersit më shpejt dhe gjithashtu për shkak të përballjes me temperaturën e lartë krijohet djersa me herë. Në shumë raste kjo është diçka normale dhe ndihmon në nxjerrjen e toksinave jashtë nga trupi juaj. Gjithsesi, edhe ky proces nëse fillon dhe ndodh vazhdimisht, përveç se i dëmton, mund të kthehet në një bjesdisje të madhe për trupin tuaj. Ka disa shkaqe mjekësore përveç vapës së tepërt dhe përse trupi reagon në këtë mënyrë. Tiroidja hiperaktive mund të jetë një shenjë djersitjes të tepërt. Kur tiroidja prodhon hormonet e saj, metabolizmi i saj fillon edhe për shpejton procesin e, e tij. Në këtë mënyrë ju filloni të djersit e një papushim, prandaj nëse ndjeni djersit të mdha për shkak të fajit, mund tjetë edhe fajit i tiroides. Së mundjet kronike Së mundjet kronike të zemrës ose mushkërive mund të bëhen shkak për djersitjen e tepërt. Kjo sepse trupi ka vështirësi të funksionojë normalisht duke krijuar kështu fazat e djersitjes së madhe. Hiperhidroza Një nga diagnozat më të zakonçme kundur djersitjes së tepërt është hiperhidroza, një të që shkakton bi të djerses dhe aktivizon gjëndrën e djersitjes. Në botë të rreth 15 milion njerës vuajnë nga hiperhidroza, njerës e prekur nga kjo së mundi e ka nësasit të madhe djerses zakonisht në duar në këmë, dhe në fytyrë. Ushqimet e duhura. Një nga mënyrat më të mira për të shmangur këto probleme si pas është të stili jetës dhe konkretisht të Kjo këshilë vjen kras trajtimeve mjekësore i dhe kurave të ndryshmet të cilat janë individuale në gjdo rast. Perimet. Mund të zgjithë të gjitha perimet jeshile për të pasur një, gjithashtu një pastrim nga mbajtjet e trupit të hidratuar dhe stabilizimin e funksionit të qetë të ti ndërto mund të zgjithni lakrat, spinacin, brokolin, pato dhe lule lakrat. Ushimet me kalqim janë gjithashtu një metode mirë për të mbajtur djersën larkë. Të pasur me këto proteina janë kryesisht produesit e bulmetit pra qumshti dhe djathën dhe në produktet e ti. Kalqim i ndihmo në regullimin e temperaturës e brëndshme dhe trupi dhe përrijedhoj edhe me djersitjen e tepër. Vaj i ullirit Edhe vaj u dirit funksionon si një mënyrë e mirë për të reguluar temperaturën e trupit dhe për të qetsuar metabolizmin. Ndaj vendos një të parë në listën e ushqimeve të vajrave tuaj të preferuaj, dhe gjithashtu do të keni më shumë benefite. Bananet Bananet e pasur me kalium kanë elektrolite që ndihmojnë organizmin të vetë hidratohet. Gjithashtu edhe sasit e mdatë magnezit që përmbanë, ndihmojnë në qëtsimin e trupi dhe të tretjes dhe kështu me në gjojnë njësën probleme trupore. Djerësitja është një mënyrë e eliminimit të lëngjeve të tepërta nga organizmi dhe luan një rol të rëndësishëm në ruajtjen e temperaturës së trupit. Trupi vazhdimisht çliron djerës dhe është atëherë kur nuk janë të vëmendshëm për këtë. Djerësitja mund të ndodhë në kushte fiziologjike dhe kushte patologjike. Në kushte fiziologjike djerësia si për shkak të veprimit të shtuar fizik Nxjerrja e djersës në këtë rast ndihmon në uljen e temperaturës trupore. Po ashtu djersistim shumë në verë, sepse temperaturat janë të larta dhe djersa bën një rruajtet të temperaturës, midis temperaturës të jashtme dhe të brënçme, rruan një e kuribër midis dy sistemeve brenda dhe jashtë të Djersitja Djerstitja verës është do mos doshme për tëftohur trupin, dërsa disa ulluntime ka në treguar se parandalimi djersitjes gjatë verës duke përdorur anti-sprite, për pasoja të ndryshme mund të kjetë efekte negative në shënde. Djersitja është forma me shpejt e lirimi dhe trupim nga toksinat. Me djersitjen sekretohen lëndë të dëmshme si që janë alkoholi, kolesteroli dhe kripa dhe përmirsohet shëndetit kardiovaskular sepse zemra në ndikimin e ngroktësisë së trupit punon në mënyrë të forcuar për të përmirsuar qarkullimi. Djersitja po ashtu mund të nga dalesoj e plakjen e lëkurës. Një hapë I tilë, hapuret që ka përmirëson për burjen dhe pamjen e lëkurës, djerësitja është shkëllqyër për dobësim. Në një orë, djerësitja mund të shpenzoni dhe në 300 kalori, gjithashtu djerësitja redukton nivelin e stresit. Por përveç djerësitjes fiziologike të nevojshme në ruajtën e kulibrave termik të organizmit, mund të ndodhe dhe djerësitja e tepërt, ose e shtuar që për mjekët përveç e një sëmundje e lindur, mund tjetë është sinjal alarmi për të regullime përfshirë të së mundjen e tiroide, së mundjen diabetit, e deri dhe së mundjet rënda. Edhe temperatura e lash shëqyru e gjithmon me djeshtitje pas marjes e substancave që e ullin atë. Gjatë menu pauzës të shtatë mund të sjedhin shtim të djeshtitjes, me gjithate nuk është e vendosur e ndë një përkufizim standartit djeshtitjes të shtuarë. Për qëllime praktike, gjdo sasje djersës që ndëry në aktivitetin e jetës të përdiqme, mund të kufizohet se një shtim i hipertirozës. Si që është vërejtur në një studim, në disa persona prodhimi djersës mund jeti shtuar e 20 termi vlerë normalit. Ata paracitën zakonisht me djersë ose me shumë pjesë të trupit të djersë të tura, si që në sqetulat pëllëmë dhe, dhe duarve këmbët dhe fityra. Problemi hiperhidrozës filestare zakonisht, mund të zgjas nga puberteti në ndërë në 16 vjeqë dhe vazhdojnë gjithjetën, me një farë ullje të indesitetit në varsti të gjëndjes psikofizjologike të personit. Kjo dukur i shtjecuese dhe bezdishme që shpesh nuk varë nga temperatura e mjedisit, shfaqet në shdo stinë dhe përketësues zakonisht gjatë stinës së verës, dhe mund të verë në vështishtit të mdha shëndetin e të prekurave nga këto probleme. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë të mos zvëndësoj në këshilën nga mjeku ku juaj, ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masët para prake në nërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative që mund të kryoj në shëndetin tuaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që do e informuhen dhe miqët tuaj.